Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq, mirë se ju gjejmë në këtë javë të re. Pas fundjavës do jemi bashkë në këtë të hënë datës 15 janar 2024. Jemi drejt për drejt në Oranjuz në radio 96.7 MHz. Nisim programin Ora Juaj edhe për ditën e sotme, do jemi së bashku në këtë dyert të parë të mëngjesit, fillimisht duke ju njohur dhe përcjell lajmet në Oranjuz.tv shtypin ndërkombëtar dhe kthehemi vetëm për pak minuta, pasi sikur e kemi thënë edhe javën e kaluar. Dhe pjesë të parë nga ora 7 deri në orën 7:25 do ta ndajmë në dy pjesë, njëra për sa i përket informimit tuaj dhe pjesa pastaj disa minuta të tjera deri në mbylljen e pjesës së parë do të jemi me telefonatat tuaja. Do të kemi kohë atëherë fillimisht me lajmet nga vendi në oranjuz.tv. Kujdes, shtrëngata në disa qarqe AKMC bashkitë të mobilizojnë strukturat operacionale. Shërbim skunatash në Pogradec, njëra përfundon në spital, tjetra në polici. Dronë kuratën vjet në hetim 48 vjeçaria në Pogradec. ARSH thirrje qytetarëve të respektojnë sinjalistikën rrugore. Tërmeti në Lushnjë, si zmiologu Dushi, duhet të trajtohet si dukuri që vazhdon, nuk ka vend për panikë. Po të ishte në mbeturinat 67 vjeçaria nga Shkodra, pëson djegje dhe përfundon në spital. Zgjidhja ndaj dëftotit, shumica e qytetarve përdorin kryesisht ngrohje me kondicioner. Balla sundimi ligjit po godet çdo ditë, arbajtje në palej është burim potenciali i krimeve. Zjarrin repartin e kirurgjisë në Shkodër, ministri Agoçiu, çdo gjë është kthyer në normalitet. Aksident në Lezhë, motori përplaset me një automjet, plagoset një person. Akuza përplaset me mjekësinë ligjore. Prokuroria zbindet nga akt ekspertimi për vdekjen e 3 vjeçarit. Ekstradimi i dy pjesëtarëve të grupeve kriminale. Balla vjen bashkëpunimi i shkëlqyer me Interpolin. Municionet dhe drejtim mjeti në gjendje të dehur. Arrestohen 4 persona dhe procedohen 2 të tjerë në firë. Elbasan arrestohen 2 persona dhe procedohen në gjendje të lirë 2 të tjerë për vepra të ndryshme penale. Emrat e akuzuar për veprimtari kriminale në fushën e narkotikëve ekstradohen 2 shtetas shqiptarë. Plasin familjarët e 20 vjeçarit që humbi jetën pas tërmetit në Lushnjë, vuante nga epilepsia sapo u ngrit, u rrëzua më një herë. Kishte përshtatur një vend të fshehtë për të strehuar, ndërkohë që ishte në kërkim nga policia arrestohet 52 vjeçari. I shpëtoi atentatit i plagosur i Zamir Kalemi tregon itinerarin e ditës për autorët, por autorët nuk i njeh. Tentoi të korruptonte punojësin e policisë kufitare, procedohet penalisht 40 vjeçari. Dhuroi një 63 vjeçar dhe e kanosi me thik, arrestohet në flagrancë 26 vjeçarin në Elbasan. Inaugurohet njësia ushtarake sigurisë kibernetike Rama, hapi madh drejt mbrojtjes së botës digjitale. Trafikoni kanabis nga Shëbaja në Shqipëri, arrestohen 2 persona, njëri 16 vjeç, në kërkim një tjetër. Rëndu trem nga tërmeti 20 vjeçarin në Lushnjë bie nga shkallët dhe humbi jetën. Fotolajmi tërmeti në Lushnjë, balorët dolën mbrëm në rrugë. Përfshihet nga flakët një banesë në Lezhë, vetëm dëme materiale. Ndërkohë shohim lajmin nga politika. Në Itali, Berishën nuk e përkulin kurrë, Spak dhe Rilindja e din mirë. Pedagogu njeriu që na priu më shumë dhe më gjatë për të kthyer liritë, ecënoi sot me heqjen e lirisë dhe fjalës, prandaj sot jemi në krah të tij. Jupi duhet miratuar sa më parë reforma zgjedhore, PD ka pritshmëritë veta nga sesioni i ri parlamentar. Deputet vopritet buka, ku vendi u heq para nga rroga, më të dëmtuarit grupimi i Bashës. Gati për luftë në kuvend, opozita pa Berishën Rama me ndryshimin në qeveri dhe grupin e Partisë Socialiste. Pampuri, qeveria përdor dramën e të burgosurve për propagandë. Spiro Pali fton opozitën të bashkoj votat për ligjin për amnistinë penale.
Zbardhet kërkesa e Bardhit kushtetuesia të marrë një opinion këshillimor nga Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut për marrëveshjen e migrantëve me Italinë. Berisha, koha e kontrollit të opozitës ka marrë fund, koha e betejave të humbura ka marrë fund. Berisha, Edi Rama armiku më i madh i Kosovës, Gjubrilovici nga Vari do ta kishte lakmi vepër në zezë. Berisha, u ngritën ku Rama mendoi se i dha goditjen nukleare opozitës, mirënjohje pa kufi për ju. Tërmeti Braçe, një viktim nga paniku, nuk ka dëme materiale. Shehu do të vazhdoj aksionit në kuvend, nuk mund të ketë një reformë zgjedhore pa opozitën. Spa, majoranca po bën përpjekje për të eliminuar veprimtarinë politike të opozitës. Mbritja e dy helikopterëve Black Hawk në Shqipëri, Rama, investim në bashkëpunim me partnerin tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Berisha, Gonxhe u bë ministër se ndau rrestin me Ramun, qytetarët do e fshin Sureli nga faqja e dheut. Berisha, me aferin e inceleratorve, Rama shëndërojë qeverinë e ti në organizatë kriminale. Nisë rituali pas diteve, demokratët presin fjalimin e Berishës në dritare. Mohimi i shpërblimit për Luiza Gegën reagon Partia Demokratike, akti në veritëshëm i kësaj qeverie e qëndrim diskriminuas. Manchester City Akademi Futbolin në Shqipëri Rama, projekti gati, brenda pranverës hapet kantier. Rritja e çmimeve te Liti po do thirrje Ramës dhe financave për 200 milion euro paketë ndihmë. Noga, flamuri PD-s është simboli i lirive të fituara, sot sërish protest në mbështetjet Berishës. Shojmë lajmin nga rajoni. Kurti dhe Vučić pjesë e forumit në Davos, por Lajçak nuk planifikon takim tripalësh. Deputeti Gjerman nuk mund të tolerojmë sjelljen autokratike të Vučićit. Momenti kur ekzekutohet mafiozi grek, autorët përdorën plumba blindshpues. Grabitën zyrën e postës në kërcelimin e armës, përfundojnë në prangat dy shqiptarët në Greqi. Vrau Gunati se i përdunon dhe të bijën, zbulohet kujti kishte e treguar tjetër 18 vjeçaria shqiptare, 33 vjeçari nga cmonde dhe vajzat të tjera. Presidenti Serb Vučić, Amerika po drejton armatosin e forcës së sigurisë Kosovës. Mercenari Serb kërcënon nga Donbasi, destinacioni i radhës është Kosova. Kurti takon Viola von Kremon, Kosova prin rajon për qeverisjen e mirë. Bashkimi Evropian drejt kushtëzimit të andarësimit të Serbisë në Union. Komisioni Evropian drejt kushtëzimit të andarësimit të Serbisë, vritjet mafiozi grek në Athinë u zhvillua me mbi 80 plumba, i kishin bërë atentate edhe në vitin 2018. Pas pajisjes me armë të gjata, kërkohet edhe trajnimi i policisë së Kosovës. Shpërthimin i Mitrovic, 4 nga 15 plagosurit në gjendje të rëndë, QKUK-ja ka ndjekje të shkallës së tretë. Parlamenti i ri Serbis, partia e Vučićit me 26.75% të votave, merë 129 mandate. Analistët, dezinformata dhe lajmet e rreme shkaktojnë përçarjen në shoqërinë malazeze. Shpërthem bombëla e gazit në një banesë në Mitrovic, 13 plagosur. Greqia arrestohet çifti i të rinjve me 66 kg drogë, si tentoi ta fshitë lëndën narkotike 28 vjeçaria shqiptare. Një dyshuar për drogë në veri të Kosovës godet me makinë policin dhe largohet. Ndërkohë do të shohim lajmin nga bota.
Një nga vend pushimet më të larta të skive në bot, pa bor turistët të zhgënjuar. Komplot në bursën e Londrës. Policia areston 6 persona, pjesë e grupit pro-palestinez. Dhuna në Ekuador lirohen 178 oficerët e burgjeve të mbajtur peng. Britani mjekët tërheqin vëmendjen mbi përdorimin e pajisjeve që monitorojnë glukozën. Putin përdor metoda të pista për t'i detyruar të burgosurit të shkojnë në luftë. Projektin në Danimark fut në shkolla inteligjencën artificiale. Nisin xhirimet për filmin biografik të Michael Jacksonit, ja kush do luaj rolin e tij. Benjamin Netanyahu zotohet të shtrijë luftën deri në fitore përfundimtare. Rënd alpinisti 45 vjeçar mbjetën pasi u zu poshtë nga vërteku. Gabimi kushtoi shumë shtrenjtë, Franca shkatëron 27 milion euro. Senatori Sanders, shtëpi e bardhë, duhet të ndryshoj kursin ndaj luftës Izrael-Hamas. Italia, foshnja e përsëritur gjendet në koshin e plehrave. Ukraina akuzon Rusin për përdorim gaz lotësjellës të ndaluar. Detaje që duhet i dini si funksionon sistemi primari i zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas 17 muajve në qeli lirohen nga burgu dy reporterët që raportuan vdekjen e Mahsa Amini në Iran. Ukraina 370.000 ushtarë rusë janë vrarë që nga nisja e luftës. Moti i keq në SBA, përmbytje rekord u arrin 4 metra. Nga të gjysma e botës shkon në zgjedhje, borxhet dhe kriza në sfond, çfarë duhet vendosin liderët në Davos këtë javë? Zgjedhjet për kandidatin republikan në Iowa, Trump kryeson në sondazhe. Shumë lajmet nga sporti. Superkupa e Spanjës, statistikat dhe notat e lojtarëve. Soga i rrezeni synon për më lartë. Më ka pritur shumë mirë, jam i gatshëm të luaj në çdo pozicion. Rejan Alivoda dua të fitoj titullin me vllaznin dhe më pas të shkoj në Spanjë. Rezalta Bulla për mua Final Four është një skem budale. Trëndit e bota e sportit ekzekutohet me armish futbolisti 23 vjeçar. Super sfida, Vinicius bën hat-trick dhe feston si Cristiano Ronaldo. Mjaftojnë 10 minuta, Vinicius i realizon dopje dhe jep avantazhin Realit. Edon Zhegrova fantastik, realizon gol brillant nga distanca. Formacionet Milan-Roma, Mourinho ul në stol për tirin titullar, Vllaznia fiton kundër Kuksit, vendos gol i shënuar nga Gruda. Në këndë të shumë njësa lajme në CNN fillimisht. Një perde kaotike për një vit fatal zjedhor. Grupet parlamentare në Iowa do t'jen votat e para në një vit që ka të ngjarë t'i vendosin institucionet amerikane në një sprovë ekstreme. Përparësia kombëtare Trump është rritur, zbulon sondazhin në prag të grupeve parlamentare në Iowa. Europa dëshiron të i dëshmoj Trumpit në rast të një mandatit të dytë, kjo nuk është një detyre letë. Opinioni ishë presidenti që bërja të, që po përpiqe të bëj, Trump. Trump sulmon Ramaswamy për herë të parë i quan fushatën e ti mashtruese. DeSantis kritikon Fox News për dështim për të mbajtur Trump për gjegjës, një reagimi gazetarit.
Letrat e fundit nga pilotët e rinë kamikaze ofron një uri të rralla në njësin e frikshme të sulmit special të Japonisë. Ajo riti varfër dhe donte të bëhe mjek, raketat e Kinës e quan atë në maj. Ndërtesa digjen, ndërsa nësa lava nga vulkan irlandez, islandez, derdet në qytetin e peshkimit. Nërgëtë shumë disa lajme edhe në BBC. Trump, Haley dhe DeSantis bëjnë fushatën e fundit në Iowa të ngrirë. Kina thot se shtetet e bashkuara gabojron për të ruar udhëhesit e Taiwanit. Ata ishin sytë e Izraelit në kufi, por paralajmërimet e tyre Hamasit nuk i dëgjuan. Vjet përgatiten për çmimet emi pas vonesës së grevës. Një mbërsi ngrose për sezonin e gripit nga i ftohti. Mirë, ju kemi përcjell dhe njohur në këto minuta të para me lajmet në oranews.tv, pak edhe shtypin ndërkombëtar dhe kthehemi në studio për të nisur kështu komunikimin me ju. Në vijim të kësaj pjese të parë, në dy numra që shfaqen edhe në ekranet tuaja, 068-99-00-008 dhe 068-60-92-900. Janë numrat e telefonit përmes të cilëve ju bëni pjese programit edhe për ditën e sotme. Nisim këtë javë të re. Me ju është e hënë data 15 janar 2024, si çdo ditë nga hëna të shtunë prej orës 7 deri në orën 9, edhe për takimin e sotëm, ku do të jemi së bashku, deri në orën 8:55. Ndryshe nga herët e kaluara, që prej javës së shkuar dhe në vijim telefonatët do nisim pak më herët, duke marrë në konsiderat dhe sugjerimet tuaja. Ora 7:17, ju presim në 068-99-00-008 dhe 068-60-92-900, krahas televizorit në Ora News, ju mund të ndiqni edhe në radio, si për herë në fakt, në 96.7 MHz, por edhe në live stream. Aty ku na ndiqni herë pas here, me dy dritare dedikuara për Ora News dhe për radion, si edhe për lajmet që i keni aty të përditësuara me çdo ngjarje, kurdo dhe kudo që ajo ndodhë. Ju presim në 068-99-00-008 dhe 068-60-92-900 në këtë pjesë të partë të komunikimit të drejt për drejt me ju për mes bisedave në studio, ashtu si kundër mund të shkruani edhe në rrjetet sociale, është një gjë që kemi thonë për herë këtë fakt, që si të na telefononi ashtu edhe duke na shkruar, nuk ndryshon asgjë, por ne ju presim në bisedat tuaja në përmjet telefonit pa tjeder. Dhe njëherë në 068-99-00-008 dhe 068-60-92-900 në këtë ditë të parë dhe kësa jave të dytë të janarit të vitit të ri, 15 data sot. Ditë për shikë, shtu që kili pak kujdes kur të dini nga shtëpia, mos harroni çadrën, shumë ftohtë nuk është, por gjithsesi prapë mbetet ajo periudha e mesit të dimrit. Telefonata e parë për sot, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Alo, mirë mëgjesi. Alo. Mirë mëgjes. Aj, aj, aj. Si duket? No, okej. E kanë lëndi ku aty dhe ishin duke më të gjuar mua tek sa flisja. Gjithsesi, u duk që dhe zëri lardi ishte në atë të vetën që kontribuon në mos dëgjimin korrekt të nga la juaj pa tjetër dhe ju pengon nuk e kuptoni dot ose është e vështirë të paktën për ta kuptuar që jeni live në studio nëse zëri televizorit është më i lartë nga sa duhet. Mirë, 068-99-00-008 dhe 068-60-92-900 për telefonata tuaja në këtë pjesë të partë komunikimit me ju. Mirë mëngjes, zonjë. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga Fieri. Po. Kam kunatën time në Itali dhe ajo ka një problem për vjerin e saj që i ka vdekur në Burgut. Dhe s'ka marrë kestin e pas. Si do bej, një pisa i ka marrë kunati. Kjo nuk i ka marrë. Po do të interesohet e Ministria Financave, zonjë. A e ka në regull dosin, a e ka të sakt, të plot, me dokumentet, gjitha me radhë.
Sepse aktualisht është duke u shpërndar kësti i katërt. Po, ajo s'ka marrë të pari. Po duhet të interesohet patjetër, sepse janë informacione që vetëm personave të interesuara ja u jep institucioni, më kupton? Mund të bëj një letër ndoshta me shkrim, mund të bëj një email, mund të bëj një telefonat për të kuptuar statusin e dosjes në të cilën ndodhet, më kupton? Se ndoshta ka nevojë për ndonjë plotësim dokumenti, ndoshta ka nevojë për firmën e dikujt, ndoshta ka shumë gjëra aty që Po, dhe firmën e dikujt, e? mund të jetë, po them, një ndër arsye që ndoshta nuk e ka marrë ende edhe as kësin e parë. Po, pastaj, falemnderit. Ju pafshim. Të lutem, zonjë, faleminderit dhe juve për telefonatën, ditë dhe javë të mbarë. Mirë, kemi përcjellë kështu telefonuesin e parë për ditën e sotme. Okay. Alo? Alo, mi mëgjesi? Mëgjesi. Urdhëro, më në fund. Ule pak zërin televizorit, të lutem. Ule pak zërin televizorit. Dhe unë jam e fatmijës e një, se bërë gjatë më shka më letë e bërë që rrasë. Ule zërin televizorit, Fatmir. Po. Po, e thua vetës, po ule zërin televizorit, të lutem. Po. Bërë gjatë më shka më letë e bonës. Ku, se pas keni më pak se sa të tjerët, ku Po, banoni? kam bërë, po kam shku ke bashkia që më ka në lekë. Ku banoni ju, Fatmir? Në Fushmilat. Edim, shiko, është problemi përgjithshëm, Fatmir. Po. Dhe në disa bashki kanë edhe 9 muaj. Po, po. Më kupton, nuk po, e unë dim... jam jetim, jam panon e pa babë. Qa moshe keni ju? Për sotën se di se ma me 27, nuk e di se ma me në për sotën. Po t'ishe një 90 dhe nuk e mbaj mund, po 27 e mbaj mund. Po, ata e mbaj mund. Je i martuar... Kam bërë të kesh ke bashkia e lasit. Je i martuar ke fmi, ke grua, ke... Ja, besar. Pse këshu më fatë mirë? Për sotën jam mirë, i thumë më kanë majhë të këtu, në kam ne milat më të majhë pasëvabë, sotën e s'kam mas një i mo. Po pse si e martuar, pse s... Se a ke bërë një herë babë? Po të shesim, po jem pa shpi, jem jash, jem jetim, jem jash, kretë. Pa mi, jetim 27 vjetë shtani. E kuptova, shiko, Fatmir, duke qënë se është problemi për gjithë shumë i dashur, duhet presim. Po? Ne disa ere kemi për cilë të shqetsim në institucionet po? E po? Vendore, lokale, por nuk është se kemi marrë një përgjigje konkrete se kur do të shpërndahet. Dakor? Po ku, që e da, dhe që nëse di, ma? As ne nuk e dim, po të di, dhe të thoje me pa tjetër. Faleminderit ty. Ditë të mbarë. Okej. Okay. 7:23 ora, drejt fundit pjesës së parë të programit. Ora juaj për takimin e sotëm. Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Presim pak sekonda, po e kemi. Mirëmëngjes, zoj. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Ras nga Lushnja, kam edhe njërë për këtë kryetaren e bashkisë këtu. Një lagje ka dreqësit, po vdesim nga ujrat e veza, po i shkelim me kem, jemi të smurë me zemët, po fiqë. Shkelim ujrat e veza dhe gjithë gjerat e lagjes. As ka nardojnë, as të tje nuk ke ku të kërkosh. U mora dhe një para vizitet. E dim, zonjë, e dim. Me kemë për cilë, po si sami do ishte... Si këtu, po në zhe kolera. Sami do ishte si ku gjërat të zidheshin me njëherë, sa po për cilëshin, do ishte ideali. Jo, ka, sepse arritëm i bërën sa puna të vëtë, lagja më poshtë, është kanali ura dhe zëtë, dhe në gjithë lagja për desit. Po, po. Nuk ka zgjidhje. Po, në bashki, juve të farë ju thonë konkretisht, kur shkonë? Në qinë të jesë, asë një, do t'a bëjnë, ta një, po nuk e bëjnë, ka fonde, që të me zënë që? Kretarja sa do paguaj qirat e atyre që u dojnë, po në bëj kanalin këtu majzani, se po vdesin, paguajnë taksat. Mimi, se cilin atë specifike në vetë në regullë është, po. Që të themi, sa në takone kemi për cilë zonë, po. Në dërkoni një gazetata që goj lagje të rrisë të vendë të të rajonin, E di me di me kemi parë, zonë. E kemi parë, dhe shpresojmë që të këtë reagim sa më shpejt. Faleminderit shumë. Nëse kemi shpejt e shpejt një tjetër, okay, në rast kundër pastaj kalojmë në hapësirë publicitare. Ë? Dhe kthehemi pas pak. Okay, kanë linja. Publicitet kthehemi një herë në pjesën e dytë, mos u largoni. Mirë, kthehemi në studion në pjesën e dytë të programit, përpara se të vijmë komunikimin me ju, flasim për ujin dhe ju japim këshillën apo mesazhin, merreni si të doni që gjithmonë duhet jeti pastër i mirë dhe i shëndetshëm. Për të qenë i tillë duhet të zgjidhni
e Kosovë, të abononi me vetëm 13.900 lek në vit, pagesë që mund të aboni si pas mundësive tuaja dhe imaginoni se sa pak në krahasim atë që shpenzoni aktualisht për të siguruar ujë të pishëm, se ujë ndoshta edhe mund të keni. 200 litra në ditë e filtruar nga litri i parë deri tek i fundi me cilësi maksimale. Kështu që mendoni për shëndetin tuaj dhe të familjarëve, telefononi 0670-20-20-504, bëni tuaj në Kosovë dhe shpëtoni nga një për problemeve që u ka shqyruar ndoshta më gjatë në jetën tuaj. Faleminderit e Kosovë, nërkohë do të jemi sërish me ju në 0678-99-00-008 dhe 0688-69-92-900 në këtë pjesë të dytë, ora 7:27 minuta, drejt për drejt në Ora News dhe në radio 96.7 MHz dhe në live stream në oranews.tv. Në takimin e parë të kësaj jave hën, në data 15 janar 2024, kemi përcjell disa telefonues në pjesën e parë që e kemi ndarë tashmë. Ju e dini, disa minuta lidhur me informimin oranews.tv dhe shtypin ndërkombëtar dhe telefonata tuaja. Në mëngjes, telefonata e radhës, përshëndetje. Alo, Klodi, në mëngjes. Urdhëroni. Desha të pyes diçka. Po. Po. Telefonoj nga Lezhë. Mhm. Edhe banoj në Greqi. Po. Kam qysh në vitin 97 që paguaj sigurimin shoqërore në Lezhë. Po. Njëkohësisht jam edhe në Greqi i siguruar. Shumë mirë. Po. Dhe desha të di pak informacion nga ti. Dhe në vitin 2022 kam paguar rregullisht. Po. Dhe kam vajtur të sigurimin shoqërore në Lezhë dhe më kam thënë që nuk bën me pagu më. Sa vite ke? 28. Në total, sa vite ke në Shqipëri? 28. Po pse nuk të lejojnë paguash më? Ata më thonë se ke kena order mos ti marrë më sepse keni edhe në Greqi siguracion. Unë do mi vazhdo rregullisht me pagu këtu. S'ka lidhje. Shiko. Por do. Aktualisht ka si lloj marrëveshje me Shqipërinë dhe Greqisë. Po. Kështu që kontributi që ken Greqi nuk ndikon as pak te kontributi që ken në Shqipëri, nuk e di, nuk besoj që mund ta ketë thënë përfaqësues institucioni këtë që nuk e marrin për shkak të viteve atje. Po zotën e të më kanë thënë, dhe në qofë se ti deklaron se nuk ke siguracion në Greqi, unë ti marrë, unë i pagu du, sa ma shumë që ma mirë, nuk e kam probleme, uten, për dhe se kam darë 27, edhe tjetë se kam probleme, kjo një përhet, po e thjeshtë. Nuk ka lidhje fare, nuk ka lidhje fare, ndëruar. Nga legjë numër telefonin që të sjaroj pas emisionit. Okej, okay, ky është numri që kam marrë detalet të sekretarisë. Okej, okay, lë regjisa aty më mirë, se sa në okay, publik. Okej, faleminderit. Lendi të lutem sigurohu që ti marrim një numër. Okay. Kontakti zotërisë, ndërkohë ne do shkojmë me telefonat tjetër në 0688-99-00-008 dhe 0688-69-92-900 në këtë pjesë të dytë, ora 7:30. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Listi një lutem. Mua një gjë më bën përshtypje që pse ndjek. Kjo është më çuditshme. ka disa tipe njerëzish. Në parantezë kjo është një fabul, proverb, nuk e di se çfarë quhet. Me gomarin, djalin dhe babain, ju e dini atë. Hip se të vrava, zbrit se pse vetëm, pse hip të pse. Kështu na pëlqen prandaj. Alo, mirëmëngjesi. Jeni. Urdhëroni. Jam nga Gramshi. Po. Dhe bëja një që një ankesë, më shumë, jo dhe në të tipë një ankesë. Në fshatin të rrurë të Gramshit. Po. Është bërë një tender edhe ka rëtu me atë parë, ka vënë drita me se e rëdi lagje së ka me sipër. Edhe këtu e një pjesë palate, i kanë hedhur beton, po kryqët e palateve se melet i kanë lenë këshu. Na është mbledhë u të gjithë të kryqët e palateve. Ja, janë palate të reja, po të farë? Palate të me rëzë, për të si u e rehabilituan me fjallë, se ka pas që ka sola, akoma nuk i kanë prishur. Mori dhe ndim këshilli basisi të i prisin, po nuk i prisin. E akoma që ka njeru të sakasola, ka lënë mua dhe ty... Janë të pabanueshme, ha? Janë kasola kështu, bu që marrin njëzit... Mendova se mos ishte uj në themelet e palateve. Jemi si lagje qytetit, thonë ata, kur vim tu.
Po, pra po. Jo, mendova se mos ndoshta u ishte në, në brendësit palateve. Po, ju në ujtë në themel palatit, sepse më lidhe gjithmonë atë i ke kyqe, se kanë lënë ashtu. A, futet edhe aty. Po, mirë, kur keni shkuar për do një reagim apo sjallin, qëfar ju kanë thënë? Një muaj që është bërë, një muaj e gjysëm, është bërë gropa gropa i gjithë. Mm-hmm. Në cilën zonë ndodhe që ta, ta përcilim? Në Gramsh, po. Fshatit Seruj është bërë gjo. Si është fshati? Fshatit Seruj. Po ma the edhe njëherë të lutën fshatit Cehuj? Ceruj. Ceruj, a, ah, okej. Okay. Sa vite ka kjo, kjo situatë që s'jel probleme, se kështu mund këtë gogja? Ta shju bën tender, ja kuptonë, në bën tender, bën këto ato dhe është. Okej. Okay. Mirë, e për cilën sa të mbaroj emisionin ndërruar, d'akord? Mirë, a. Të falenderoj shumë për telefonatën, ditë mbarë. Presim tjetër? Po, po, më thuaj, më thuaj. A dhe një gjë tjetër, nuk në kanë treguar as projekt, as i gjë, s'kemi pa që fare se qa ishte për të bërë nua. Mm-hmm. Dhe se qa kam bërë nune dhe një fare. Pra nuk ishte një tabel aty? Pa i tabel kam vangësua da që kjo këtu, po që t'kishe një projekt, se kjo po bëhet shumë nuk ishte projekt. Mm-hmm. E qartë. Mire, për cilëm i ndërruar dhe njërë, falimderit nëse s'ke diska tjetër. Ja kalor si mirë. Dit dhe javë dhe mbarë. Falimderit për telefonatën, presim tjetërën. Alo, për shëndetje. Mëngjesi. Mëngjesi Klodin. Klodi jam. Klodi me mëngjesi. Mëngjes. Ju flas nga Kuksi. Mhm. Urime për emisionin. Faleminderit. Me kanë humbur vitet e punës për vitet 73-77 hidrocentrali Pjerz. Po. Mhm. Brenda territorit shqiptar kërkoj jo është në Elbasan, jo në Tiran, jo në Pjerz. Deri tani s'kam marrë asnjë përgjigje. A ka mundësi veç... Çfarë moshe keni ju ndërruar? Moha 67 vjeç. Pra ke dalë në pension pa 3 vite? Këm dalë në pension pa 4 vite. Pa 4 vite. Ku nga ishe dhe njërë në Kurbin? Jo, jo, unë jam nga Kuksi. Nga Kuksi, më falë. Sigurit dhe në Kukës, qëfar thonë për një? Minator në toke, me kanë tjene tunelive nëmër një. Nuk ka rënë si kjo, po them, qëfar thotë sigurime shoqërore në Kukës? Sigurime shoqërore Kukës thonë që ne nuk disponojmë dokumenta. Po drejtorisë përgjithshme? Drejtoria e përgjithshme thotë ne janë ngrisur letrat, kanë humbur dokumentat. Shë problem nëse është kështu? Si kundër ju kanë thënë pastaj. Jo, si do të veproj unë dhe ku gjinën këto dokumenta, në cilin arkiv? Nëse kanë humbur dhe janë grisur i nderuar, do thotë që nuk gjenden. Sepse drejtoria e përgjithshme ka akses për çdo ndërmarrje apo drejtori të asaj kohe. Po, nëse, pre, nëse jemi dhe nëse jemi në këto kushte vetëm gjykata e zgjidh si gjë. Jo, thash pa shku në gjykatë, në rrugë administrative desha që. Administrative është gjykata i nderuar, sepse në rast se është djegur apo humbur një dokument, ëh? Po, po, kushman përgjithsi për këtë grisje dokumenta është pa... Edi, unë jam me ty, po. Nuk mjafton këj fakt për të njohur këto vite, më kupton. Po. Të falenderoj shumë. Asgjë dashur, falenderit juve që morën. Të falenderoj ditën mbarë, shumë falenderit. Edhe për ty, falenderit shumë. Shkoj me tjetër telefonues, më mëngjesi. Alo? Më mëngjesi dashur. Disa pintere të sam, jam një zonjë nga Kosë. Aha. Po zonjë. Disa përgjës një atë më ka mëndrovi buri jetë. Qëfar buri? Mëndrovi buri jetë. Qa ndodhi me burin? Mëndrovi. A, ka hum buri jetën? Ndjes, nuk e gjova, ngushëllime. Po, falim të rritë. Dhe jam më invalidë të vete, ma dhe 75 mjeka. Po? Dhe disa t'interesoj sa për këto që më vishë si të buri, që mund t'i marrë unë, se kam një djallë që të marrë, kam që të më vëzit. Qëfar do një të mërëni? Për vishë si të buri, që ka buri vishë si të impresioni, që më vëzit mërë. Jo, nuk mërën ashtu, nuk funksionon e dashur. Si për shembo, që më vëzit? Jo, asgjë. Sepse vitet janë personalit dhe se cilit. Po, ndajt apo jo nga jeta nuk mund t'i kalojnë dikuj tjetër, si vjetërsi në punë apo qëfar do lloj tjetër. Më të në nuk më kaloj në mua, si të më të më me 75.000. Jo, e dashur. Gratë përfitoj nga pensioni që kanë lënë burat? Qëfar më shë e kishte? Buri ishte 52 vitë. Sa? 25. 52 të jetë 25? Po. Atene,
ka një përfitim në moshën 55 vjeçare për gratë që u mbasin burrat. Po. Deri atëherë ju do të trajtoheni me pagën që keni. Po. Kështu që vitet që ai ka pasur nuk mund të përfshihen për efekt vjedhërsie në duke ju shtuar viteve që ju keni. Më këto pra i vetëmi përfitim është kur bëni 55 vjeç, që do t'ja u... Të pak të në tani kështu funksionon ligji, nuk e di pas 10 vitesh pastaj se si do t'jetë. Por që deri atëherë do trajtoheni me pagesën që keni. Me tempin, po. Po, zonj. Të falenderoj edhe unë për telefonatën dhe më vjen keq për atë që ju ka ndodhur. Shkojmë tjetër telefonues, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Jemi banuës në Delci, kam bëhë ato tapijet e shpis 2014, a komës nga arë për ije. Në cilin vit? 2014. Për certifikat prosi apo për legalizim? Legalizim në shpijës. Ke pyetu gjatë kësaj kohë? Na Delci rëshit të rrush. Keni pyetu ndo njëherë, sepse nuk... Kam vojë sa herë edhe në Elbasan. Qëfar to? Në në ku qëlloj në herë edhe dhe pështë, s'ka dalë, nuk ka dalë. Në emër ku të shbërë? Ylli Uruç. Ku banon ju? Në Belesh, në Lajë Shkëndi. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj. Shumë falenderoj. Në ditë mbarë. Belsh, pa ë. Shkëm e tjene telefonuës, alo, për shëndetje. Ndëti. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po. Jam në prak pensioni. Po. Mirë, po, e kam me dy emra. O, bo, sa kesh. 10 vite i kam emër tjetër, edhe 10 vite tjera i kam emër tjetër. Si, dhe veprojun? Tani, emër tjetër me... Kam gjitha... pra emi, si kam iku në Greqi. O, bo, bo... Problema i ndërruar. Shiko. Po. Emri kanë është i ndryshuar totalisht, ë? Vetëm emri. Po pra po, është i gjithë, nuk është se ka është rrënjësisht i ndryshuar. Rrënjësisht i ndryshuar. Me gjyq. Vetëm me gjyq, ë? Po i dashur, për fat keq. Sepse në rast se do të ishte një ndryshim, në një lapsus kështu. Jo, jo, emri direkt i ndryshuar komplet. Te sigurisht më shoqërore ke pyetur? Jo, s'kam pyetur akoma, thash jam në prak pensioni akoma. Nuk kam marrë. E kuptova, më dëgjo pak tani, një sekond. Tani emrin e dytë e ke ndryshuar dhe në gjendje civile? Po, po, po. Po jo, nuk ka problem ajo. Po. Jo, nuk ka problem ajo, jo. Nuk ka problem i ndëruar. S'ka problem. Sepse po jo, ndryshimi i emrit është i lejuarshëm në Shqipëri. Po. Kështu që u mendova se ke aktualisht je me emër në gjendje civile atë të parin. Jo, të parin, jo, okay. Jo, je në rregull. Në rregull, je në rregull, po patjetër s'ke probleme, për sa kohë ti identifikohesh me atë emër që nga momenti ku ke punuar dhe pjesa e dytë e viteve të punës, po. Ti je identifikueshëm. Ashtu si kundër edhe në pjesën tjetër që pastaj në rast se do të duhet në një dokument, do të çosh në një vërtetim nga bashkia, po. Që thot vërtetojmë se kemi të bëjmë me të njëjtin person dhe kaq. Okay. Asgjë, të lutem. Ditë mbar, javë mbar dhe për ju. Shkoj me tjetër telefonues. Mirëmëngjesi. Uleni zërin televizorit, ju lutem. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Jam një pensionist nga Dibra. Po. Ka 6 muaj që kam dalë pension, jam i vetë punësuar. Mhm. Dhe ka dalë një ligj që të vetë punësuar nuk paguajnë sigurime shtetërore. Po. Po, nësë po gjëmë rrugëzgjidhje të shtesë, unë vazhdoj e paguaj. Mos e paguaj. Dhe thonë, nuk ka dalë ligji, nuk është hedhë pliton zyrtare, nuk okay. Po gjëmë asi... Ka dalë e ndërruar dhe njerëzit nuk paguaj, më bretë. Jo, a ka dalë që të mos paguaj, ma po... Po, kontribute shoqërore, shëndetësore do vazhdojnë i të paguani. Shoqërore? Jo, nuk paguaj, ka godxha. Po, po që anë të konë për të paguaj? Vetëm shëndetësore. Vetër shëndësore. Mhm. Ashtu va? Po, ndërruar. Faleminderit. Të lutem. Në ditë mbarë dhe për ju. Shkojmë me telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Kam dalë në pension, kam një vit i kam dalë, po më ka numër 3 vite.
një vit e kam të gjithë të dokumentuara, kam të në shpirë, se kam qenë në firmë transporti dhe i kam bajtur gjitha dokumentat vetë. Po, tatime e thot nuk i kemi me këto dokumentat. Se? Pse si ka nuk e di. Tani nuk kanë dokumentat apo si janë paguar, se më the tatime? Janë paguar, unë kam të gjitha, kam mandatet e arkëtinit, kam borderot këtu në shpirë. Po, që lidhje ka me tatimet, bra? E sigurime së gjërore. A, sigurime, pos... Nuk kanë lidhje... Nuk kanë lidhje në tatime, sigurime. Nuk janë reflektuar në tatime? Po. Qfar vit është bëhet fjallë? Për vitin 2011, janë dhe 2 vitet tjera, pa do 2 vitet tjera i gjeta në libër. I gjen për para, apo pas 2011 sa do tjera? Para 2011 së tjera. Po vitin 2011 e kam gjithë, e kam të dokumentuar të në shpi, se unë bëja bilanç. Shiko. Urdo. Nuk është e çuditshme kjo, sepse ka shumë persona, të cilët në dukje me dokumente janë të rregullt, atje ku punojnë, madje edhe rrogën e marrin në bankë, dhe nuk kanë asnjë detyrim të paguar në tatime. Po të futesh në regjistrin e tatimeve, thotë që s'ka paguar. Po kam qenë biznes privat, kam qenë vet. Po them se unë nuk e dija këtë. E para, e dyta, tatimet tani. Çfarë dokumenti duan që kjo gjë të vërtetohet? Ai marrin konsiderat dokumentet që keni juve? Apo s'ke shkuar në datime? Pse? Si marrin, nuk i kemi në sistem, thot. Nuk i kemi këtu. Po ja, i kam unë në sistem dhe hidhi. Ja, qova të gjitha. Në tatimet i qova unë. Po, pra po. Edhe? Ashtu do një sigurime. Qa moshe keni jo? Unë jam 66 vjeç. Ke dalë pension pak këto vite, a? Po. Qudishme. Emrin të lutem që ta ndjekim ne. Kici Vasili. Edhe njëherë të lutem? K.I.C.I. Vasili. Babaj? Leksi. Ku e keni pasur biznesin kur keni qenë këto vite? Kam qenë për meta një kamarë në Tiranë. Tu në Tiranë do në vesim. Okej. Okay. Mirë Kici, faleminderit që na telefonove, do të shohë se çfarë mund të bëjmë. Faleminderit dhe juve. Për telefonatën shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Po. Jam një banore me Çamil. Po. Më dëgjoni? Ju dëgjoj shumë mirë, zoj. Unë jam invalide. Aha. Dhe dalë në pension. Invalide. Punës. Ule zërin televizori, zonë, të lutëm se po nga trohesh. Ule. Të lutëm. E ula. Po, më thuaj tani. Dhe gjo, unë jam një banore në kësa mil, jam invalide e punës, kam dalë në pension invalid. Jam me probleme shëndetësore, polimelit. Që jemi në një palat këtu në qëndër, ju mund të adini me valtarët, palatet të vjetra. Edhe vetëm palati jonë është që jemi në krye lartë, që bje lartë në atë bje brënda, dhe unë jam me një këmbë e kam të paralizuar, që nuk jetoj do të paralizuar nga i ftohti. Futët u i brënda? Kam dipleq. U i bje si që bje brënda në korend, në lamë, në mure të tëra lagështirë. Komplet të didhëm, kam dipleq që janë nga 90 vjeqë, të sëmur, dhe unë jetoj me ta, unë e din komuna se gjëndje ndonë, po asë njëherë nuk kanë ardhu të shikojnë në qarë gjëndje jemi. Sa ko keli me këtë situatë? Qfarë? Sa ko keli me këtë situatën? Neve kemi, sa ishte babaj që ka qënë mundej, e zënte ca pika lartë. Do me thonë... Tani ti jeton me nënën dhe babajnë, apo vjerin dhe vjerën? Po, Unë jam invalide, nuk jam martuar, jam me di pleq. Unë kam dhe vla me nuse këtu, po jetojnë më vete në një dhomë. Edhe ata e kanë menduar të jetojnë ashtu. Si zgjidhet kjo situatë, zoj? Kjo situatë ne erdhi inxhinieri që bëjnë këto suvatime nga jashtë, kanë bërë gjismën e pallatit dhe i kanë lënë kështu, po sa kohë do na lënë edhe në shise. Kur e kanë bërë një pjesë? Tani para një muaj kanë vazhduar që nuk kanë bërë sipër, bëjnë fasadën nga jashtë. Sa vite keni që ka lagështi, që futet ujë brënda? Tani kemi 3 vjetë në edhe se një gjitonim ata në hodhi pjesën dhe i tër ujë vjetë në anën tonë dhe ne
të shikoni në qarë gjëndje jetoj unë, mund të mirë një, një gazetar të vi këtu, doktori këtu e di si e kam gjëndje në unë. Mua më pikon ujë dhe primërve, kemi marë nga 2 metro mushamanje, që edhe imbi tavoli. Unë kam bërë video, po nuk di që ti dërgoj këto gjëra. I kam thënë një inxhinieri që erdhi për ndërtime, që bën fasadën. Ka vetëm lagështira, apo edhe ujë futet bie poshtë? Ujë, unë të them, bie ujë dhe te soba që gatuoj dhe në çdo vend me legena, me magje, të gjithë sharë në rakemi dhe mushamanje, i vëmë në shesë, që më ledhim ujë mbi divane, mbi krevat, të shikoni prindrit se ku flë babaj që është shumë i cëmur, me mushama, e di gjithon janë këtu, ka ardhur njëra, edhe i tha edhe inxhinierit që këta kanë edhe brënda erdi inxhinieri e filmoj, edhe dërgoj një fotografi nuk e din komun, dhe i than ata që ne din gjëndje në kësaj familje, po ata nuk kanë shtelur kur në shpin tonë, nga e din gjëndje. Ka vajtur babaj kur qërë mirë, i ka thënë dhe i than ik në bashkia në kohu. Tanin, babaj sa ishte thuj, i shtë... Ma thuaj edhe njërë lagjen ku është që ta... Te valtarët, direkt, te katër valtarët, palati i vjetër, duket ai. Në katër pestë si për, duket se katër pestë. Po, po. Unë jam shumë e shqetësuar dhe sot e ka pa numurin tuaj, kam dashur shumë, po se e ndjekim regullisht të emision. Në qovë se do ketë një gazetar që mund vi ta shikoj, do ta logikoj vetë. Ska problem, për ta parat e zonja, ajo duhet zgjidhur dhe du flasim në bashki për duhet, të problem. Po, bashkia nuk vë do tani, kur do dhe kur t'im djerim pleqët tani, ata duhet jetojnë 5 dit akoma. Po pra, ata janë në shi, nuk beson që ne krevati, unë qatë t'i bëja se krevati, që t'i vë, i vë musha manë. Si për... Do flasim në bashki, zonjë, sa për në bërë emision. Mirë, faleminderit, faleminderit dhe juve. Shalane, gjithë një zotit ju... Faleminderit, faleminderit juve. Për telefonatë, shkoj me... Oke, okay, shkoj me tjetërën, alo, përshëndetje, ndjes për vonesën, alo... Mimgjesi. Shikoj. Me këthon, drejtë të morën në këta... Ne në shesime po a jeni është se jemi pa i lashe për mjekim. U bon, ka 4 mujë së kena farë mjekimi. Dhe kur dhe lejmet djetë opë që në eldë mësova, sepse kryetari i bordit që i bon të këtë punë, ishte i ministri shtetësisë, që mu kam vajtë 2-3 herë, si më kanë në ime takuar. Kam shku dhe të fondi, me bon të remonin atje, sa njërës të ngri, dalën dhe doktor Resha, këtë koti që s'mi ofën e zanotin e vetë. Po pse, qëfar problemi kë konkretisht? U jemi pa i lashe për mjekim, mjekom me desmopresi. Sa ku keni? Po ja, u kam shko 2 herë, atje kam marrë një herë që u marrë 4 flakon në muaj, kam 4 muaj që kam marrë vetëm 4 flakon një herë më ka dhonë fondi, ku kam shko të fondi të Petronini, dhe një herë më ka dhonë një flakon. 5 flakon dhe më thonë, për 4 muaj 5 flakon që u marrë nga 4 flakon në muaj, e vujronë këtë pjesë. Kam shku këtë doktorin Tiranë të Nën Tereza, kam takuar doktorin që merret me kurimin e kësaj smundje, edhe më ka thonë mua që nuk ka, fasha mund na ndrojmë se nuk ka nokulin. A mund të ndrojmë? Jo, nokutin, jo, tha nuk e ndrojmë dot, sa është i vetmi ilaç sa të shkojë te fondi. Edhe nuk kam vajt 2 herë të futem ke ai ministria e shëndetësisë, takoja drejtu atë ministrin, se më thon drejtën unë kam dërgjesën pastër, unë më çan në vend të ministrit, unë nuk rrin karrike nëse dikush çan mazere. Po këta s'janë në Europë. Po banë, nuk ka, po e latë djetë topi, e gjollan të topë që në jellë, kishte, nuk ishte vazhdua fare, në hanë, kishte bon shtetja si lëjë livje, se po, jem pa bitë, jem shoku. Për me në pru i lashe, ne e në imbursim. Për shojmë i ndërruar, shtë them? Një gjithë, të këtë këtë puna, atërë në dalim të tironë, dhe në shtetit ja këmë në gjitha, unë jam i sigurua për herë. Vazhdimisht jam siguru për shëndetin deri kur dal pension. Po po. Ti ke mos kokshar, ja kupton, një gjë një zgjidhje ka, ti zgjidhje ke punë. Të shojmë. Edhe ka dhe se ka, po ta shojmë ku qëndron problemi një herë. Mirë? Po dakord, dakord, po vallai. E po, ç'të them tani? Tani jemi live të dy dhe. Ta vesh një asu kjo. Ë qartë. Falenderoj edhe një herë. Ditë javë të mbar. 7:51 ora drejt fundit pjesës së dytë jemi në 0688 99 00 00 08 dhe 0688 69 92 900. Halo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Urdroj dashur. Jam një qytetar nga Fushkuja. Mhm. Vetëm u lezërin televizorit, të lutem. Po,
Kam bërë një vetë deklarim të shtesës së pallatit kësh në vitin 2006. Po, edhe mu aprovu në 2007 me VKM të qeverisë me fjallë në të kohë. Derdha ato faturat, një për vetë deklarim, për atë nërryrën infrastrukturë dhe tjetër për legalizimet. Kam kohë që presë me fjallë, jo presë, po jam edhe interesu me fjallë, për me marë atë faturën tjetër për tokën të ashtë që të merët. Një pasajrë kam shku të këta, të këta të legalizime këtu më përshkruj, pas e më rapat të shien në rrime që ku këndajtë. Më kam thënë gjithmonë që shko intereso me kryetarin e bashkisë. Të gjithë këtu në lagjën time janë në përvu me fjallë e këndajtë. Kurse vetë me një rrimë me fjallë në dosi, dosi aty është të plotë. Aplikimi për truallin është më veta. Po një më vëlla se e ke ndosit, është vetëm për të shumë nuk është aplikim. Si nuk është aplikim? A e ke pa certifikat? Pa certifikat pra e kam. Po pra, do aplikosh për certifikat. Po ku do të aplikosh? Se të shi janë gjërë. Unë shkuja ti direkte të Luizvi. Në skep se shko fara ti. E para nuk e di si... Sepse nuk lejon që të futesh. Por nëse të shënë si ka. Shiko si funksionojnë. Êshtë më thjesht sa kaqë. Aplikimi për shtëpi dhe për tokën janë dy aplikime të ndryshme, që do të thotë në rast se ti aplikon për shtëpin, jo do mëzosh përish, por nuk të del për tokën, s'ka lidhje kjo gjë. Unë nuk po bëj shtëpi, qëti, unë nuk po bëj, nuk kam bërë shtëpi, kam bërë një shtesë pallati, si gjithë tjerët. Po. A, s'u e kemi bërë. Shlidhje ka toka tani, ty nuk të del shtesa apo toka? Nuk më del shtesa, më rëvla. Se më ngatron me tokën e ndërruar? Po, do të vjerë një faturë tjetër që duhet ta paguaj. Cilën? Kjo faturë s'më vjen mua. Edhe më thonë që shkoj interesote të kryetare bashkisë, këta nuk marrë vesh. Qëfar thot bashkia, po s'ka lidhje me bashkinë ajo? Po ku dim pra këta, pra s'ka lidhje me bashkinë. Po me gjithës si ju keni shkuar? Kam shkuar, e më thonë nuk kemi në problem fare. Po pra, që di ma, unë mendova se ishte për tokën, e ke mbaruar me shpinë, pas ta ishte për tokën, se është aplikimë vete. Ne emër të kujtë është bërë shtesa? Po shpinë e kam regullën, e kam të shpinë, me felë që i bje hyrën që kam palatë. Ne emër të kujtë është bërë shtesa i ndërruar? Ne emër tim. Si ke? Për pari mirë dita. Për pari mirë dita. Po, po. Atë dokumentin e vetë deklarimit e ke për pari? Po është dosje komplet, se kam zirë dhe dosjen. E ke aty fizikisht, po them? Po, po, e kam në... Si që ka dalë nga dhejtë, ka dalë edhe aprovimi me VKM. A ke mundësit ba dërgosh me foto pas telefonatës? Por e të dërgoj unë atë gazetës komplet që është aprovu me fjallë. Jo, atë vetë deklarimin që ke bërë në fillim, 2006-ën. Po vetë deklarimin që kemi marrë kopje, se nga ka dhëmë kush kopje fare në. Oke, jo, do ishte më mirë më thjesh për ta gjithë, po s'ka gjë, oke. Jo, është sirë, se në kjo, se ta jep me, ta qëj me gazete, ke fix me date me... Po mirë, oke, ashtu bëjë, ashtu. Falem dhe shumë për marim. Ciao. Dhe të mbarë, shkoj me telefonatën e fundit për... Jo për sot. Për këtë pjesë të dytë. Mirë mëgjesi. Ajo, mirë mëgjes. Po. Një po vitët e punës që brezam ka umbur. Po afërsisht i mbaj nëndë nga të vitë një shëtë. Në rase i mbani më zoj, bëni një kërkes për librez të letë sigurime shëqërore. Një vitër e kam bërë, kam kryë që është kryë me sukses. Shumë mirë, po pëse e ke bërë 20 herë pastaj? Po nuk po më këtejnë asë një përgjigje sa vitëm kanë gjithur. E nuk e dja mi kanë gjithë të taman vitet e punës. Po ju duhet të prisin, zonë, momenti që bërë një kërkes, nuk duhet bësh tjetërën e merat. Më ka këti përgjigje që u krye me sukses, po u bën 4 muaj. Po pra, po se zjati qikë si procedura, ju mos bëj më kërkes, zonë. Lëri kohë institucionit që të... Po nuk më ka këti përgjigje për vitet e punës, sa janë gjithë. Po kure do një përgjigje një tja u kthej? Se ka një afa, po ka një kohë që duhen gjendur ato, zojmë, dhe gjo pak. Sepse janë gjitha ato vite dhe imaginoni sa pun duhet për t'i vërtetuar ato. Kështu që ju thjesht duhet prisni, në momenti që bërë një kërkes, prisni për të marë përgjigje, sepse në çdo rast dhe aq vite sa do mund të gjenë sigurime. Unë e kishtë të fantastisë, a kam dhe me shkrim. Gatë të njëshit dhe në pështatë. Duhet të prisni përgjigje, zojmë. Zonjë, duhet pristi përgjigje nga ana e sigurimeve shoqërore. Mos bëni më kërkes tjetër. Erdi përgjigja, erdi. U krye me sukses. Jo, moj zonjë, jo, nuk ka ardhur përgjigje. Duhet pristi përgjigje në sigurimeve shoqërore për librez të re.
Kështu që mos bëni më kërkesë për librin sepse pas keni bërë. Një kohë gjatë. Po e dini ju se sa është afati? Po shkon 4 muaj gjatë. Po juve e dini se sa është afati për këtë procedurë? Jo, nuk e di. Po pse thua pastaj që ka kaluar 4 muaj? Zgjat pak ajo zonjë sepse është procedurë që do nis nga e para për gjetjen e viteve, kështu që duhet prisni dhe mos bëni më kërkesë, dakor? Shumë faleminderit juve. Kalojmë publicitet dhe më njëherë në pjesën e tretë. Mirëmëngjes, Tori. Mirëmëngjes. Të bëj një pyetje. Groja më del në mush 61 më 4 mars. Mm-hmm. E sa mund të bjerë? 8 muaj. E 8 muaj? Dhe më si bje nga shtatorit e tori? Për e diçka e tjilë shife se si. Jo shtatorit e tori, ga djetori. Në mars. Në djetor? Në mars apo në maj? Në mars. Në mars, po plus 8 muaj prill, maj, qershor, kori, gusht, shtator, tetor, nëntor. Mirë, faleminderit. Po pse qesh po? Jo, më bëre me dish ta kshu prandaj. Po të ta shpjegoj kështu pra, se më the. Më fal. Në shtator. Mars plus 8 muaj 3, edhe 8 muaj 11, 11 i bie nëntor. Mirë. E gisht ato tani. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjithë të mira. Shika kur nuk kuptohet një mbledhje me mend do ta bësh me gishta për tjetrin, se unë në rregull isha. Edhe me gishta bora, po thjesht e bora me mendje, domethënë me Ilviza gishtat pa i parë ju. Herën e parë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Dua të të pyes një diçka. Kam dëgjuar këtë pesnishën që na dhan për Viktori. E pensionistave dhe atyre të tjerëve, u disa e kanë marrë dy herë. Jo, s'ka lidhje me atë. Bonusi është vetëm një herë, zonjë. Ju lutem, mos u ngatroni më. Bonusi që nëse e keni marrë herën e parë, nuk haq është. Mirë. Po, po. Po dikush e ka marrë dy. S'ka lidhje me atë, zonjë. Mos u ngatroni, ju lutem. Jo, kujt i përket dy herë. Okej. Okay. Unë nuk do merrem me këtë se kam 2 muaj që i sqaroj njerëzit, disa prej tyre edhe nuk i kanë pëlqyer duke dhe më shkruar duke edhe thonë në publik, madje disa tjerë edhe nuk u ka pëlqyer sqarimi, po nuk kemi këtu me emision dëshirash. Nëse ke marrë një herë bonusin, ai është bonusi i dashur. Faleminderit shumë. Shkoj me telefonat tjetër. 0688 90 00 08 0688 60 90 29 900 85 minuta ora, pjesa e tretë e programit. Në takimin e parë për sot data 15 janar. Mirëmëngjes. Alo. Urdhëroni. Mëngjes. Mirëmëngjes zonjë. Jam një zonjë nga Fieri. Mm-hmm. Jam në moshën 59 vjeqe. Po? Në shpi kam një librez që unë kam punua në shtetë para, dëmë tonë, shumë vitesh, dëmë tonë para 30 vjetëve që jam artuar, po kam punuar vajzë. Mm-hmm. Tani, duhet të paguaj tani, apo në kohën që unë të mbush 61 vjeqe sa është pensionit? Jo, jo. Për të plosuar sa... gjusë pensionit se unë kam 13 vjetë. Atëre, ju keni vendosur që vetëm 2 vite do paguani. Tani, unë nuk e di se sa është ajo pra, gjys pensioni se unë të plot nuk e plotsoj dot se janë shumë vite, po unë kam në librez nga 89-ta deri 93-shin. Atëre, më dëgjo pak. Po. Si funksionon? Në rast se ke sipas asaj që ju tha 13 vite punë, me 13 vite punë nuk del në pension. Po, e di. Okej. Okay. Në rast se do të paguash më shumë se sa 15 vite, që do thot më shumë se sa edhe 2, që të bën 15 vite punë, duhet ta bëni për para plotësimit të moshës për të dalë në pension. Sepse në rrasë se ju mbushni moshën, më dëgjo me kujdes, në rrasë se mbush moshën dhe nuk ke vitet minimale për të dalë në pension, ke të drejt për të paguar jo më shumë se sa 2 vite, nëse ke mbushur moshën. Më kupton? Pra ky është penaliteti që kur ti plotëson moshën dhe s'ke vite, s'mund të paguash më shumë se sa aq sa të plotësohet 15 vite. Nësa, nëse i paguam për para moshës, mund paguar dhe 20 dhe 25 dhe kështu me radhë. Dakor? Të njën të tëra vite që paguam. Po normale, pa tjetër. Tani, unë jam në kooperativë dhe kam punuar gati 3 vjetë. Unë nuk dua t'i përzija dhe më të me shtetin, se unë kam punuar në ferë. Po s'ka lidhje me përzirje kjo, dhe nuk... Ti marrë si vite punë edhe ato, dhe më thonë, si ato njën me ditë, nuk njën asë me vite, po... Po s'ka lidhë, dhe më thonë ti marrë, zë, po nuk i merë, mos i merë. Po nuk i merë një juve ato, zonjë. Jo, jo, do vetë të pyës atjet, e ajo dhe ti nëzirë, ti thosha. Po nuk i nëzirë një ju, pra edhe njërë, po ju themë.
juve vitet që keni punuar, i keni në sistem. Ta, dhe, sistem, kur të vi mosha, do dorëzoni dokumentet dhe do merret sigurime shoqërore me këtë gjë pastaj. Në rregull. Dakor? Dakor, unë librezën e shtetit e kam në shtëpi, kurse ato të kooperativës ku vetë janë sistem, një. S'ka pasur librezë kooperativës, kështu që. Jo, jo, unë në shtet kam marr librezën aty ku kam punuar vaj. Kuptova, shumë mirë ke bërë zonj. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbar, s'ka me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ditë mbar. Faleminderit shumë. Do të bëj një pyetje. Burri im mbushi në 3 janar 65 vjeç. Aplikoj, sa mund t'i vënojmë dokumentet? Po, mund shkoj 2 muaj, 3 muaj. Më kupton? Kisha edhe një pyetje tjetër. Po. Un jam 59 vjeçë. Përfitoj në një pension parakohë se jam pa punë. Jo, jam shiko, pensioni i parakohshëm lidhet me profesionin. Më kupton? Nuk është. Nuk përfitoj gjë. Po. Falenderoj shumë zonj. Faleminderit, gjithë të mirat. Ditë të mbar, do të presim telefonatën. Tjetër, alo, përshëndetje. Ule një zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes. Po. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po të bëj një pyetje, unë kam bërë gjyq. Më gjonë edhe në sigurime shoqërore. Po. A më gjonë? Po të dëgjoj shumë mirë. Ashtu. Me një brezë, unë i kam të gjitha vitet aty. Edhe nuk më ipe 13-16 muaj. Pak, a ke bërë gjyqë? Pak ka një ditë e një me. Nuk më ishe putur në seansa gjyqë fare këto 13. Si seansa gjyqë? Si apo jo? Si? 13-16 muaj nuk më ishe putur në sistem gjyqë. Nuk e kuptoj qëfa po thoni zonë. Si nuk ishte putur në sistem gjyqë? Më gjo, rëjti. Po të shopës... Dishtë të lindje, si kam lindur dy fëmi, kisha për gjysh me Eduard Bicin, a më dëgjoni me? Po, të dëgjoj, edhe? Edhe këto 13-16 muaj, nuk ishe futur në sistem gjyqi. Basa i pas në Elbasan të sigurime shëqerore, nuk ishin të pa futura. Gjyqin e fitove, apo se fitove? Po nuk i kështë futur në sistem gjyqi, pra. Nuk e kuptoj, zonjë, zdo më thonë nuk e ka futur në sistem gjyqi. Për t'i futur në sistem gjyqi... Po t'i futur në ato kështë një plus të banë, dhe si vita unikom në librezë. O zonjë, edhe njerë, kur hapet një gjyq, e përcaktonë ju se për cilat vite e keni, nuk e përcaktonë gjukata. Pra, shkonë gjukata, dhe thua, unë po shkonë gjukata për këto vite. To. Po, pra. Kurse këto 13 vite dhe 6 muaj nuk ishin putur në sistem gjyqi. Ska lidhja, i fusni ju zonjë, hapni ju gjyq për këto, nuk është se i fut gjyqi kështu. Duhet hapni ju gjyq për vitet e munguara zonjë. Po ku të hap gjyq për ti, unë hapa gjyq për një të vitet a ne. Për cilat vitet atje? Për 2 vite? Për vitet që kështë qënë qënë pra dhe kështë linur 2 fëmijë. Po pra po. Kurse kështë kaluar në sektorin tjetër, nuk i kam të 13 vite. Po normal, po dakord pra, po edhe një herë, nëse i keni librez duhet ta thotë sigurima shoqërore që s'të njihen dhe nëse s'të njihen procesi për këto vitet e tjera është tjetër gjyq, nuk është bashkë me atë. Po pra, unë i kam në librez ato, të gjitha ato në gjyq. Aty në librez. Okej, mirë, gjithsesi zonj, duhet që për vitet të cilat mungojnë, në rast se ti hap një gjyq, nuk përfshihen në gjyq të gjitha vitet edhe ato të tjera që të mungojnë, pa të cilat ti s'ke bërë kërkesë. Më kupton? Nëse ti ke hapur një gjyq për pjesën kur ishe vajzë, nuk të futen edhe 13 vitet pasi je martuar në gjyq. Së është proces tjetër ai. Më ngjoj edhe një gjë të them, kam kaluar nga këtu në këtë desh. Këto vite nuk kam unë. Po nëse nuk të njihen ato zonjë, nuk e di se cila është arsyeja që s'të njihen ato vite. Na sa të rrasë në këtë desë dhe nuk më njëzë do 13. Pse, arsyeja? Se di, kam një plus të banë. A, janë me korrigjim? Po. Atëre do apër shgjyqë, zonjë, dhe është gjyqë tjetër kë.
Shumë faleminderit që shkoj po. Gjithë të mirë. Shkoj me telefona tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëro. Jam i banor në Kozar Kavë. Kam një ankesë për Tibo TV-n. Për arsye se e kanë hequr atë programin e sportit, dy stacionet, dhe ku i marrë telefon nuk dali. E gjithë stacionet ka defekt. Për shembull, gjatë sa sot nuk ka dalë. I nderuar. Prandaj ju të mazhiri këtë. Jo, nuk ta zgjidht dot. Unë mund t'jap një sugjerim. Se, dali telefon. Ka si ta zgjidhun për sa kohë ti ke pranuar ke firmosur një kontratë me atë gjë, dhe ne jemi pa letre që s'kemi lidhje me këtë. Mo dëgjoj pak se si funksionon. Po. Në rast se ti je pa kënaqur me shërbimin në një kompani që nësi ka ku, kudo që ti jetë. Thjesht të refuzon të marrësh më shërbim atje dhe shkon në një kompani tjetër. Kaq e thjeshtë. Po ka paguar para për një vitun. Kam kontratën. Edi. Kur të mbarosh kontratën pastaj? Sa kohë ka kaluar? Po ka, çes tatore kam mbaruar. Tatore tona të 4-5 muaj kam. Kam 8 muaj, finalën për 8 muaj. Edi, jo, po nuk e dija që ke kontratë, pra dhe, tani është ndryshon gjoja. Ka pagu paratë, 280.000 lekë. Që të themi, nërruar? Po nuk mund të... Po s'ka se si se... Po dhe të apjus e që është puna? Si të apjus, mërshë? Kam telefon të pakëtën, kam 3 ditë nuk dalin telefon. Po si ke folur kur ke lidur kontratën? Në ta me numëri 06-67-67. E ka vajtë ke zyra atyre që kam këtu këndër kamës, kam bërë kontrasën, kam bërë guparat. E këmë të ba. Shpesë të regulohet? Shmo të regulohet, mora të të dalin telefonë. Kam 3 ditë sot, pa pari sport, pa pari... E ke që sportin, a? Mos, po jam buri vjetër. Ishte finali jam bro, me Realin. Real Barcelona. Të falenderoj shumë dhe duroj ditë mbarë. Shkojmë tjetër telefonues ora 8:14 në 0688-99-00008 dhe 0688-69-22 900. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Dua, mirëmëngjes. U lë zërin televizorit, të lutem zoj. Po. Po, dua të bëj legalizimet. Sa më sugjeroni ju? Janë procedurat. Po, është me sugjerim kjo, është njësoj për të gjithë, zonj. Po, sa veprime të vazhdoj? Atëherë, ose do aplikosh përmes e-Albanias, ose do aplikosh te një noter. Varet se ku e keni ju më të thjesht. Po, me e-Albanias, po, i themi shumë ne, po. Që të them? E dërgoni te noteri. Vetëm të dërrug janë, a? Po, ose me post, pastaj dërgon dokumentet përmes postës. Tre rrugë. Mirë, faleminderit zonj, faleminderit juve për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Si je këto ti? Mirë, si jeni ju? Ku je më këto ti? S'kemi folur. Ja, këtu. Po. S'të kam marr vëlla se kam pasur kohë, po. Ti duhet marrësht. Unë s'kam marrë. Aske marrë ti, okej. Unë s'kam marrë ti. Unë falem dërë për emisionin të duhet, unë habitem që nuk lodhe duke dhe shpjegim qytetarve dhe këtë dhe që ujef të shpjegim, ku kemi të bëjmë një qeveri të kalbur në korupcion. Asë më duhet farë, asë qeveri asë opozita në emisioni, dashur. Edhe, këtë dhe më falë për mu, më delë të të kjoj avokat i qeveris. Unë jam avokat i qeveris? Jo, më delë, kur jef shpjegime qytetarve. Po. Po të del në Filxhan kjo, të del të Filxhani kafes kjo, apo e ke mendim? Unë kam shumë respekt për të gjitha. Dëgjoj në qik njërë. Dëgjoj pak. Nëse juve prisni që të vi për dëja në pushtet për të marrë në i lek, mua s'ma ndihem fare, asë për këta që janë, asë për ata që do vinë. Jo, dëgjoj fjallin, dëgjoj. Të bane ka bimë. Se të dojgjë, e thashu juve se kisha për ty, po dëgjoj pak, se po sjaroj pozicionin tim. Unë vla, edhe nëse rri pa punë, shkoj kap lopatën me dorën, do të dish mundin që kam unë. Dekord? Dhe s'ma ndihem fare për këta që janë, asë për ata që do vinë, për ty jo e jo, dhe asë për tjetëri. Dekord? Që ta dishe se më tu avokati qeveris mua. Unë jam avokati vetes time, dhe jam avokati atyre që besojnë tek profesionalizmi im. Dekord, vla? Sa i përket qeveris, nëse ta kondoj pjestar qeveris, bëj shumë të fala,
Edhe kështu. Dakor? O Klodri, Klodri. Si o Klodri, Klodri. Unë për Zotin për këtë. Jo, për Zotin për këtë, po mos u thuaj mua avokati i qeverisë, unë jam avokati i vetes time dhe ai avokati i atyre që besojnë te puna ime, vlla. Dakor? Unë do të jem realist, do të jem i sinqertë veten time në raspar. Po drejt. Pa hënjer. Unë tani nuk mos më merr profesë që ta thash. Jo, për çfarë profesë? Unë kam shansin për profesë. Po ka kohë që nuk e bisedo. E di. Po, u lodhe duke dhënë shpjegime qytetarëve. Unë lodhem fare, vëlla. Nuk lodhem fare unë i nderuar, sepse e para u shërbej qytetarëve të mi aq sa mundem, me dyta paguhem për këtë gjë. Nëse do ta dish, dakor? Jam gazetar. Paguhem si gazetar. E pra. Falenderoj. Dhe nuk pres që të vi PD-ja apo PS-ja në pushtet që të marr një lek. Ikim, ke përmirë që s'po ke marr. Shkoj me telefonat tjetër. 068-99-00-08-068-69-92-900 të njëa nga zëri tani. Jo se s'ke marr ti, po s'të kemi lejuar neve. Por njëmi e një arsye që ti i di. Kështu që prap me të njëjtën mundësi paske. Dhe sa për avokati i qeverisë apo i opozitës, ju e dini këtë gjë, s'është nevoja që ta them, sepse në rast se do të isha avokati i qeverisë, do t'ju lihet flisit për qeverinë. Por ne kemi zgjedhur që të jemi avokati juaj. Dhe kur themi juaj, atyre të cilët kanë probleme dhe të paktën minimumi besojnë në transmetimin e problematikës tuaj përmes nesh në institucionet dhe më mirë akoma zgjidhjes së tyre që janë po ashtu raste të shumta dhe ju vet i keni thënë. Telefonata më mëngjesi. Mëngjesi, si jeni? Po, mirë. Kisha një pyetje për sa i përket këtyre vërtetimeve që kanë dalë nga i Albania. Po? Përse nuk tregojnë edhe pozicionin e punës? Sepse, ku e meni me përpara, me dokument, nga puna dhe më zënë, të tregon të edhe pozicionin, kurse tani që delë të i Albania nuk e tregon në pozicionin. Vitet e punës? Jo, pozicionin e punës. Po pra te vitet nuk e tregon pozicionin e punës? Jo, thjesht vërtetimi i pagës që delë nuk të tregon pozicionin e punës. Si shkruat se nuk e kam idenë me thënë drejtën? U bëko që nuk. Thjesht pagën bruto edhe kaq. Pagën bruto dhe neto. Po mund ta marrësh te kompania do në rast se të duhet si dokument për profesionin. Po pra, po te kompania jam dakord, po duhet ta shfaq edhe ti në Albania, pse? Po nuk është, shiko, ato diku në një sistem profesioni është, por që nuk është se ka ndonjë ndikim për keq apo negativ apo penalizues në rast se nuk ekziston aty paga. S'ka lidhje me profesionin. Më kupton në Albania. Nuk është se do ndryshonte gjë në rast se do ishte e përcaktuar. Po, po, përgjesa nuk do ndryshon dhe gjë mirë dhe ishte të vendofeshe. Aha, oke. Okay. Po mirë, okay, mirë, falimderi shumë. Falimderi. Për telefonatën, shkoj me tjetër. Alo, për shëndetje. Mirë mëgjesi. Qeshni, qeshni ju. Alo. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Shkemi. Mirë, si edhi. Si valoni. Mirë, mirë. E, unë jam një nga librari. Po. Klodi për folë. Klodi jam. Po, jam një nga librari, e ne jam me kemp, edhe marën Mars. Vajta këtë javë që kaloj në ke posa me Mars, ishte kalu e 50-ja, ku se kebi jo. Ok. Në Mars e pashum si marim rinëvim djetrash. Po mirë, nuk ka problem, do shta kalon në ditën vijima jo ndërruar, kështu që s'ka zhjo për... A, se mos ka kalu pagën, po. Se unë më kishe atë 82, edhe më kishe kalu, ku se letër më kumë kalu. Po pra, nuk ka asilo problem ndërruar, mund të kaloj me vonesa jo. Mirë, shumë falimet, punë marë. Falimet dhe juve, për telefonatën, jemi drejt fundit pjesës tretë, shkojmë i telefonuës tjetër, alo për shëndetje. Shtarguar, presim pak momentet, në dyrumar që i keni në djathë e kanaleve tuaja. Për vijimin e komunikimit me ju në këtë takim të parë të kësaj jave. Alo, për shëndetje. Alo, më mëngjesi. Mirë mëngjesi. Si jeni? Mirë. Ule zërin televizorit, të lutem. Po, ullur e kam. Po. Desha të flasë me Klodin? Klodi jam. Po, Klodi, më mëngjesi jeni? Mirë mëngjesi, mirë. Jam një zëtërin nga prejesi? Po. Kam dashën të kapë, po, su kapë do në linjë. E, po. Përshëndetje për emisionin e tij tashi. Po. Kemi një problem me këto tokat. Dhe prindit më kanë vdekur dhe bëra letra. Kam një vit e ca me akt trashëgimie me motrat, kanë edhe firmë. Aha. Edhe nuk kanë dalë, kemi të paguar të gjitha taksat,
se përlejka stetës i pari, thë duhet kjo kupon, kjo këtu, kjo tarif. Ashi s'na kanë dalë certifikatat, presim të dalin, duhet të bëjmë gjirim në një leje për shpia të shus, s'na dalin, shkojmë pysim, kemi qenë 23 herë në Librash, s'na dalin. Sa kohë ke që ke aplikuar? Një vit. Si e ke bërë aplikimin, vet apo me noter? Me noter, te pranvera pura. Ku, në Librash? Në Librash. Atë formularin, atë aplikimin pa pagesë ke bërë pastaj në fund? Jo, se kam bërë atë, pa pagesë. Duhet bërë ai ndëruar. Po, i kam bërë, që më ka thonë në teri, ke përësysh. Po, shiko. Po. Shpesh, nuk duhet pare gjukoj punën e askujt. Jo, se po dhe të marrë për... një qëfar, se ju i din një ligjën në mirë. Po. Nuk duhet pare gjukoj punën e askujt, po në njërë noterët e neglizhojnë pak të punë. Po. Kjo më ka rastisur edhe me në disa të njohur, po. Që është djegur, në thonjë, za nuk e ka marrë në kohë shërbimin, vetëm për munges të reagimit noterit për ta njoftuar për një dokument, dhe është detyruar pastaj ta përsërisë edhe njëherë nga e para këtë gjë. Në emër të kujt është bërë aplikimi që të pyesim neve? Në emrin e Xhevair Hysa. Xhevair Ramadan Hysa. Ku ndodhet toka? Tu në Prenjes, Katil. Okej. Okay. Mirë, falenderoj shumë për telefonatën, dhe nëse do kemi diçka tjetër do t'ju përcjellim. Shumë faleminderit. Edhe juve. Shkoj me telefonat tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Plisni, ju lutem. Një mëngjes. Po. Me shkroni atë mëdha avokatit popullit. Me pasetin më të madhe. Jo. Qo se aftë kush. I qeverista i. Avokatit popullit ti. I qeverist, jo i popullit. A, këtë, edhe unë jam... Kështu tha njëri pra, e dëgjove. Jo pra, edhe unë në të kundër të ti, po jo, avokati jo... Po tani shiko, o i dëruar, po, më falë. Për te, jashtë çdo lloj modestie, po. Të më thuash mua, je avokat i qeverisë apo i opozitës? Po, nuk e di domethënë, është. Si ekziston? Po jo mos e, o i dëruar. Po. Po ta kishim. Falja o Klodi. Si? Falja pas na ecë. Ndoshta ka pinë ai gotë. Ore, mos e pi më gotën, pi lëngun që ka gota brenda, po. Po, të thua. Të thuash je je i qeverisë apo i opozitës, kjo kërkon, ose vërtet ai është i bindur kështu, ose pastaj ka probleme me SNQ-n, se mua nuk më ndikon gjë më ndërruar, jo, se kjo është gjë që duket, nuk është çështje opinioni, unë mendoj që Klodi është kështu, s'ka lidhje kjo, nese, më thuaj, shumë faleminderit, dhe ne të përshëndesim. Gjithë mirë. Ditë të mbarë. Shkojmë në hapësirë shkurtër publicitare, kthehemi më njëherë pas pak në pjesën e katërt të fundit, mos u largoni. Mirëmëngjesi. Alo. Alo. Flisni, ju lutem, po. Mirëmëngjesi. Urdhëroni. Po, afro pak te telefoni, të lutem. Po, në telefon. Afro pak se të dëgjoj larg. Po, dëgjoj mirë tash. Po, tali po. Po. Kishe një problem. Po. Për punën e këtyre letrave të shtëpisë. Po. Kemi bërë pagesë. Po bën gjë shtat muaj dhe akoma sa kanë kthyer aty përgjigje ata të hipotekës. Ne s'kemi ku marrim asnjë përgjigje, se vetëm aty ta kërkojnë në qasjen e. Për legalizim apo certifikat pronësie? Për certifikat. Për hipotekë. Po. Çiko, pati disa kohë që u bllokua si shërbim. Si e ke bërë aplikimin, me noter apo me... Me noter. Shko bëj një aplikim pa pagesë ndërruar. Po. Shko bëj sepse ata nuk ja u thonë, nuk e di pse ndonjëherë, ose në shumicën e rasteve po themi. Dhe duhet që të bëni aplikimin pa pagesë. Që do thotë është ai AV0, quhet. Shkoni te AV0, që do thotë është pa pagesë. Po, AV0, aplikim pa pagesë. Më kupton? Duhet ta bësh patjetër atë, nëse s'e ke bërë. Shkoni te noteri dhe bëjeni. Dhe për gati, po themi 15 apo 21 ditë se ka afat ajo, merrni përgjigje nga kadastra. Mirë? Faleminderit shumë edhe juve për telefonatën. 830 068 99 00 008 dhe 068 69 2900, pjesa e fundit e programit ora juaj për takimin e sotëm. Alo, përshëndetje. Alo. Flisni, lutem.
Alo. Urdhëroni, flisni. Shkaguar. Udeni zërin e televizorit. Në erë Albania. Edhe njëherë, mirëmëngjes. Në postave zero dhe përgjigja më kthye që a je dakord për këtë matje që është bërë? Po, thuaj. Ma ktheu i Albania. Tani më ka orientuar për të vajtur në noteria. Shumë mirë, shkoni. Dhe në inxhinieri. Po. Tani ka dalë tra këto të shtëpisi ka matje tokat në se të fash. Më kupton? Deri diku. Po që shkoni po, të noteri. Tani duhet të vete në noteria. Po. Edhe të bëj një prap një avët zero. Po, zonjë. Ashtu funksionon. Edhe matje të me këtë inxhinierin. Po. Shumë e sakt. Mirë të bëfsha, shumë faleminderit. Faleminderit ju, faleminderit ju për telefonat. Si të bezdisa, nuk po bezdisë fare, përkundrazi, kënaqësi. Shumë faleminderit. Presim telefonat tjetër, në pak si 25 minuta kohë deri në përfundim. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Urdhëroni. Po, flisni. Unë në fakt kam dalë në kempë dhe nuk mi kam llogaritur të gjitha vitet e kontributeve. Çfarë duhet bëjt? Shkoj t'im levë prapë? Jo. Bëni kërkes, ankes, letër. Ankes të po. Kush? Kempë e prorë, nëse ke dalë aty. A, jo, s'kam dalë aty, kam dalë të në shrimë shyrë. Tek se jam bërë të nero kërëgjia operim. Po, prapo, nëse paguash nga sigurime shoqërore me kempë, të kempi e pro ke dalë në... Po, po. E pra? Po, më falë, nëse e kërë e para dhe nuk i jam... Jo, s'ka problem fare, më su shqetëso. Bën kërkes në zyrat e kempi të pro dhe këtë që më thatë mua, për mos logaritje të viteve, ja, thua edhe, edhe kempi të pro. Mirë? E ti japin prapë ato, pasaj ti shkaj? Në rrasë është bërë gabim, po. Ok, faleminderit shumë. Të lutem, faleminderit ju për telefonatën. Presim tjetërën, alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ma me Klodin foli. Klodi jam. Mor, jam një banor nga... Mi, po, ule zërin e televizorit njerë. Ule zërin e televizorit, të lutem. E ula. Urdhëroni. Jam një banor nga fshati Hurdh Muhur. Peshkopi, Muhur, Hurdh Muhur. Si e ka fshati? Hurdh Muhur. Hurdh Muhur. Hurdh Muhur. Hurdh Muhur. Po. Okej. Okay. Janë tre fshatra. Po. Rruga është mizerje. Po. Shkej ka këtë e bashkis, dëvim nesër, dëvim mas nesër. Se si shmi a bo, nuk e di për zotin. Janë rrugë që nuk është vendosur asë njëherë dorë, apo janë amortizuar me kalimin e viteve? Asë njëherë dorë nuk e avun se sa malësis. Malësis, si për murit. Asë njëherë, shkuz, edhe minës i e balunku, qesh, më thanë, më kapën, e i kryetar i bashkis, më thanë dhe regulem, sa të marim votimet. Asë sa të upajt kusht për, a ka njëzë malësia, s'ka njëzë. E këpë të marë. Mirë, për cilin, falenderu shumë i dashur për telefonatën, ditë mbarë për ty, ora 8:34 minuta, presin telefonuës tjetër. Alo, për shëndetje. Mi mëgjesi. Për këllotit, desha për ty është për këto aplikimet e shpis. Mhm. Për aplikimet e shpis për qëpsikata, për këto të shtëpis, dhe tani, dhe të pjesë një kërësish, do t'i bëj të dyja dhe të tokës të... Jo, të tokës do t'a bësh kur të dalë ajo e shtëpis. A, kur të dalë e shtëpis, do të bësh të tokës. Po, po, ndërruar. Do të prëmë se përpësat dhe rafë si shtë e shtëpis. Kur ke aplikuar? Kërë një 10 vjetë. Po, nëse shqyrtohet si dosje, s'ka, për 2 muaj delë. Për 2 muaj? Po. Po për këtë të trodhë një kësistë, një të aplikim do bësh si bërë e të për shpisë? Një të aplikim, por për tokën. Një
di aplikim. Po këtë gjithë gjahon që të bësh një që po frikët të një parë vila një papagjes të jopë. Për atë për atë njëfton, ja. Nëse ke aplikuar me noterit, njëfton noteri? E, ka aplikuar kështu në telefonit. Okay. Nëse ke aplikuar nga telefonit, do e kontrolosh her pasere me atë kodin e gjurmimit. Do futesh... Po ke një kod gjurmimi aty që të ka ardhur për aplikimin apo jo? Po, kod gjurmimi, po. Dhe në përpjeta di kodit gjurmimit, ju futeli një jelbenja dhe shihni. Kontrolloni shpesh, çdo 2-3 ditë. Edhe shikoni aty derisa të merrni përgjigjen e kadastrës. Azgjë, faleminderit juve për telefonatën. Kuptova. Prezim tjetrën. Alo, përshëndetje. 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 Ule zërin televizorit, të lutem. Po. Po ke futur dy vetave? Jemi treneve. Është një zonjë kjo... jeti dhe unë. Po, kjo di. Po. Përshëndetje. Jam një pensioniste, kam 2 vjetë kam dalë pension. Kam 9 vitet e fshatit nuk më quhen. Nuk më quhen. Hapa dhe gjysh. Gjyshim më tha bjef shahit. Qova shahit. Qarë është kjo? Qfar dërgove në gjysh? Më kërkuan shahit. Qarë shahit? Hapa gjysh. Më kërkuan shahit. Ta shti më ka thënë do bësh ëri... Si u thonë ataja, për t'i bërë prap dokumentat. Mhm. Nuk dizi që atë bëj. Tani, a i ke dërguar në gjysh, zonjë? Po, i qoha në gjysh, më kërkoj shahit. Po, qarë shahiti, më zonjë? Shahiti është, kur i thonë, që me e dy nga fshati dhe i qonë atje. Dëshmitar. Dhe të poshë në sënde. Dëshmitar. Dëshmitar, po. Pse thua shahit? Dëshmitar. Po, dëshmitar. Apo shahit i thonë? Po, s'ka problem. Po, edhe dëshmitar, ti qova atje, për për momentin nuk më tha një. Prita përgjigje, pas një 15 ditë, më dërguam përgjigje që do bëshë ri... Radua, që është radua? Po, rikësim të dokumentave, ku dhe unë. Nuk di që të bëj. Mm-hmm. Qiko, zonjë, në rase, ju e keni në gjyqë të, kjo është çështje e gjyqit dhe... Po gjyqin e qovë në shahit, që do bëja më? Po prisni pra, qëfar vendimi mori, zonjë? Lora në lushnje. Po, qëfar vendimi mori gjyqi? Nuk po fatë një gjë atje, mbaroj, kaq. Okej, okay. E mori vendimin? Po e mora po meri rikujtimi për të bërë prapë të bëja si të rikësim aty e meri dokumenti këtu në shpi. Ku rikësim? Qëfar rikësimi? Që duhet bësh si të më të rikësim për dokumentat. Zonjë, edhe njëherë. A ke pasur avokat në gjyq? Po, e kam avokatin. A e more vendimin e gjykatës? Vendimin e gjykatës se mori. Nuk po sa gjë për momentin. Edhe njëherë, dëgjoj pak. Sigurime shoqërore, a e kanë çuar në apel këtë gjë se apelojnë ata? Po, e çuan sigurime shoqërore, është me çmimin. Apeli e ka marr vendimin? Si apeli? Po, zonjë, edhe njëherë. Në Tiranë, si çuan në Tiranë? Jo. Po pra, te pas vendimit të parë në gjykat që e fituat, sigurime shoqërore ajo çuan në apel, apeluan? Jo, e kanë çuar. Tashi bëmë rikufimin e dokumentave dhe i çuam në gjykat prap. Po pra i kanë çuar, e kanë apeluar sigurime shoqërore dhe që këto vite të llogariten për efekt pensionit duhet merret vendimi në formën së prerë nga ana e gjykatës së apelit. Dhe nëse nuk është marrë duhet prisni. Mama, unë kam 3 vjet ore, 3 vjet. E di zonjë. Por që kam 3 vjetë që të bëhet nuk do bëhet. Pa u njohur këto vite me vendimin e gjykatës së apelit, nuk llogaritën për efekt pensioni, zonjë. Kështu që pyesni avokatin se ai e di këtë gjë, i ka marrë dhe lekët madje për këtë gjë. Po, ka marrë dhe lekët. Jo, shumë mirë, nuk po them se normal se ai paguhet se po, e ka punë, e ka profesion, do ushqej familjen. Po, jo, familjen. Tashi se kam unë dorë dhe kam ata në Tiranë sot ai. Po, e ka gjykata e apelit. Momenti që del data e gjyqit, të thon ata. Dakor? Që pra duhet e një gjyqë? Si? Po, pra duhet e një gjyqë? Po, e kanë apeluar sigurime shoqërore, zonë, kështu që do ndiqet seanca, kur t'ju thot avokati, kur dal emri. Bo. Faleminderit shumë, dashur. Më vjen keq, po. Rofsh, faleminderit. Ditë mbarë. 15 minuta nga fundi, alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë, shumë. Dhe isha vetëm një pyetje. Po. Ule zërin televizorit, të lutem. Nuk të dëgjova, po ule zërin televizorit. Po, pa tjetër. Të lutem.
Po, më thuaj. A funksionon sindikatën në Shqipëri? Për mua jo. Për mua jo. Për mua jo. Për të edhe për të jo. Po, normal që jo. Jo falenderoj shumë dhe vetëm të desho. Të di. Po, funksionon, nëse do themi funksionojnë kod, hajde ta themi. Jo, të pyetë sepse nuk kam gjuhë ku ka sindikatë, prandaj. Se ka dy lloj funksionimi, ka funksionim ligjor. Ka dhe funksionim për atë që janë krijuar dhe për këtë të dytën nuk funksionon. Po, faleminderit. Faleminderit dhe juve. Jeni shumë të respektuar. Po do të themi gënjeshtër, hajde të themi, mbushim mendje po. Mirëmëngjes, telefonata. Shlarguar, presim pak momente në 0-6-18-99-00-08 dhe 0-6-18-69-22-900. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Me Klodin ka, po flas. Klodi jam. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kam një problem. Kam 2 vjet që kam bërë aplikuar për të bërë legalizimin e shtëpive edhe deri tani asnjë përgjigje. Mm-hmm. Edhe asë që i takoj dot ata ati të zyrave. Si e keni bërë aplikimin ju? Aplikimin ati e ka paguar edhe 100.000 lekë shu. Si e ke bërë aplikimin? Për e ka bërë ka 2 vjetë. Si e ke bërë mu, jo kur? Aluizmi, ku e ka aluizmi. Si e ke bërë? Berat. Si e ke bërë, më ndërruar, pëse më përgjigjesh për çdo pyetje që s'të bëj? Jo ku, as kur, si e ke bërë? Si pasër regullave të shtetit, ligjeve që kanë. Kur ke aplikuar i dashur? Po të zyrat e aluizmit ati... Po si e ke bërë, më ndërruar, me Noter, me Jelbenia, Ve, Tea, Disa? Shue me Albania, qarë. Aha, mirë. Okej, faleminderit, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Flisni, lutem. Do flisni apo jo? Alo. Mirëmëngjes. Po. Jam i qytetarë nga me banim në Vorë për momentin, po jam nga Smetaqi, e dëmtuar nga Tërmeti. Po. Dhe shkojmë në bashki asë një loj sëqarimi. Palati thot nuk do bëhet në Smetaq. Do bëhet në Marqinet. Asë në Marqinet nuk në kam dhëna si drejtim. Kina bëj ankesë, nuk kina të akord për Marqinet. Se jena 5 familje. Edhe akoma së nuk akse për gjyja. Kemi i zbit se kina bëhet kërketën me shkrim në bashki. Nëse është përcaktuar aty do të bëhet zonjë, megjithatë për sa i përket procesit të rindërtimit, gjithmonë që ne kemi pyetur është që kemi marrë pothuajse, jo pothuajse, po të njëjtën përgjigje që do të rindërtohen, por së kur nuk e dim. Ndërsa për sa i përket asaj ankese që ju keni bërë, nuk e di nëse do të merret në konsiderat apo jo, sepse ka ndodhur në shumë raste që ndërtimet e banesave apo të pallateve që janë dëmtuar dhe më pas shembur pas Tërmetit, ka pasur raste që janë bërë edhe në lagje apo njësi të tjera nga aty ku kanë qenë. Për arsye që unë nuk e di se çfarë. Aty ku kena qenë tani para Marqineti mas një gjë tani. E di, po shikoj, e rëndësishme të bëhet një herë po. E rëndësishme të bëhet një herë, edhe për bonusin. Edhe bonusin e dim, u bë 8 9 muaj, jo? 10 muaj parë, çem nga votime, sa morën votimet s'ka fonde më. Muajin e punit e kena marrë, ku ka marru më votimet edhe për votimet në kam marrë në telefon, e keni votu në kanë thonë, po në kanë dhënë bonusin. E frikshme. Të presim janarin, diçka është lëmë të këto, dhe së është thëmë, por... Kërëtari bashkisë nuk vetë të fare blerim shera për asni në aty, dhe të dhja aji për këtyne popullin e ka të karigen aty. Normal, pa tjetër që po. E na shumë të irituar, kanë kina ngin, nuk paguhet që aja me 460.000 lekë që punoj unë që marrë një rogë në rëba qëpësi. Pa edhe më shumë të mere, s'kip se paguan vetë përsa ko është bonusi. Gjithë se si, përshëndetje zonjë, falenderoj shumë për telefonatë. Ne jemi në 10 minutat e fundit të emisionit edhe për ditën e sotme. Presim telefonuas të tjerë edhe disa, ndërim për fundim, në orën 8:55 minuta, në 0-6-18-99-00-08, 0-6-18-69-22.
900, ora 8:45 minuta. Alo, mi mjesi. Uleni i zërin e televizorit, ju lutem, për shëndetje. Shëguar. Okej. Okay. Shkoj me tjetër. Mi mjesi. Alo, përshëndetje, përshëndetje këto di. Përshëndetje. More këto bashkit u di që kanë nga një po topograf, më s'ka boj. Po edhe kanë. Ule zërin televizorit. Po, ja një sekund, ja një sekund të ndryth. Po. Po. Neve duam të nxjerrim to certifikatet e pronësisë. A? Mirë po, me qenë se që mos më mbyllish telefoni nuk është punë politike, po për mene Ramin e Berishën. Rama tha që keni 61 topograf në 61 bashki. Të lëvroj të certifikatet e pronësisë. Edhe neve shkëm në bashki thonë topografi nuk e bën këtë punë. Tani këto pëtallën me popullin. Sëpse ne jemi siklet. E këpdo, pësi nuk e bojnë, ke shkuar në bashki? Kam qenë në bashki. Mm-hmm. Edhe bashki e thot, jo thot, nuk e kemi kompetencë neve, po aji topografia, ose ajo topografia, i prishet manikyri i kështive, me bërë dokumentat? I ka me manikyri e ke parë. Po, me manikyri. Po, mimo, se duhet edhe kjo estetika e... Po, duhet edhe estetika dhe makjajnë politike, kosmetike. Si? Duhet edhe manikyri, edhe makjaji politike dhe kosmetik. Po, ka lezetin e vetë se cila? Tani tu në gurt barth matit, njëzit janë më shqit fatit, duhet mori një qiferet prënsije. Mm-hmm. Këta nuk bëjnë asë një gjë dhe neve kemi ngellur pesull. Ne kuptova. Ne vetë të shkuet dhe njëka avukati popullit, se nuk kemi asë një shpreske, ka rikja qëtis popullit. Ti ishte qërcizi e kështë zidur, la. Po, dhe kështë urelit, edhe kështë urelit në kamastru me kasanin e reqelit. Ashtu, bra. Vjen aty në zonë, a? Po. Po, ja thoni këto aty, apo mi thoni mua? Ja kam thanë une, ja kam thanë që në mashtrove me kasanin e me tërhanin e me rëtoganin. Aha, mirë. Ora tani është 8:48 apo 12? 8:48, 8:48. Bra, kujdes. Shkëm e telefonat tjetër. Halo, përshëndetje. Kujdes. Përshëndetje telefonata. Po. Urdhëroni. Kam aplikuar për kemp invaliditetin që në mesitetorit. Po, zonj. Edhe tani më vjen një përgjigje që nuk më takon nga që kam punuar vitet e fundit, kam pas. Në rast se nuk ke një vit siguruar në 5 vitet e fundit, nuk e përfiton dhe ju do të kaloni me dokumente për të marrë ndonjë ndihmë apo trajtim nga bashkia, pra invalide nga bashkia. Po, unë kam qenë me ndihmë ekonomike para edhe njërë. Pas vitesh. Po, edhe? Nuk ndikon kjo? Jo, s'ndikon e, sepse ndihma ekonomike nuk është vit që ke paguar kontribute. Më kupton? Pra ndihmë. Vajta që qa dokumentat për skem. Zonjë. Nuk më thanë që nuk është nevojshme të paguar kjo. Zonjë. E dashur. Mos u lodhi më te kempi në sigurime shoqërore, sepse në rast se nuk ke një vit të siguruar në 5 vitet e fundit nuk e përfiton. Më kupton? Dhe me të bashkisë me to që bëjun se di fare po. Okej, okay, nëse ju nuk doni të sqaroni është problemi juaj zonj, po unë po ju sqaroj dhe po ju jap një. Jo, e kuptoj, unë po ju jap një rrugë zgjidhje dhe me dokumentet që keni, ju duhet aplikoni te bashkia për ndonjë invaliditet nga bashkia, sepse nga sigurime shoqërore për shkak të vitit fundit që nuk e keni të siguruar, një ndër 5 vitet e fundit, nuk e përfitoni kempin nga sigurime shoqërore. Për këtë arsye, kjo nuk mbulohet as me kontribut vullnetar që po thua, hajse po paguaj një vit dhe po futem në skem, nuk funksionon kështu. Ndaj të mbetet vetëm bashkia. Nuk, do të thënë sikur të paguash si vjetu një vit. Jo, nuk ka lidhje. Ti mund të paguash atë vit dhe do të llogaritet për efekt pensioni kur të plotësosh moshën, por nuk ndikon te pensioni. Nuk ndikon te pagesa invaliditetit. Nuk duhet plotësuar me kontribut vullnetare, duhet plotësuar me punë. Mirë? Okej, okay, faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën, ditë dhe javë të mbar. Shkojmë me telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhëroj dashur. Në rast pas duhet të përgëzoj për burimin që ti ke që merresh me njerëz nga më të ndryshëm. Të flasni fjalët si të themi ne jam nëna jote dhe më vjerën që të përdor ato fjalë. Je shumë i duruar dhe nuk më vjen as pak mirë që ai parafolsi të ktheu ato përgjigje që theje
në shërbim të shtetit ti, Orelit të popullit. Zonjë, dëgjoj pak. Urdra. Tani. Në rast ai ri atje këmb me këmb dhe pret ndonjë lëmosh nga qeveria, nga politika, nuk e di unë se çfarë, mua nuk më janë tharë duart akoma dhe nuk pres nga askush përveç se nga vetja. Bravo të qoftë për durimin që keni zoti Flodit. Që... Mua nuk më ndikojnë, nuk më ndikojnë fare në punë dhe ju e keni parë këtë gjë. Dhe as kam për të ndikuar ndonjëherë. E di pse nuk ndikojnë, sepse janë pak, numërohen me gishtat e njerëz dorë, se po të ishin shumë pasaj do thoja, unë jam për këtë gjë dhe po ike. Dhe një gishtat e Flodit. Ndjek edhe gazetat në stacionin News 24. Është i vetmi person që merret me politikë. Ne zonjë, dëgjoj pak. E dashur. Më dëgjoj pak, zonjë. E dashur, më dëgjoj pak. Çdo gjë në këtë botë është çështje e zgjedhjeje. Dikush pëlqen Klodin, dikush pëlqen tjetrin, s'po përmend emra. Respekt për çdo koleg në çdo media që bën punën, që bën se tek e fundit në një farë mënyrë i shërben publikut kujdo kategorie. Dhe kur them çështje e zgjedhjeje, ne kemi menduar që të jemi për një kategori, që mendojmë se është shumica, dhe që ka nevoj për të lloj trajtimi. Të tjerët kanë menduar për të qënë pranë një kategorie tjetër, në shumica, për pakica, për mesatare, nuk e di. Pra, në rrasë se ne bëjmë këtë lloj zgjedhjeje, si gazetarë dhe si media, çdo media, them, edhe publiku bën zgjedhjet e tyre përmes telekomandës. Dhe na ndjek. Dikush ndjek Klodin, dikush ndjek këtë. Dikush ndjek atë që po, bën politik, dikush ndjek ato që kanë hallet e njerëzve dhe i zgjidh. Dhe i zgjidh se duan njerëzit vetëm të qash. Duan edhe të japësh një lloj rrugëzidhje, një lloj atje ku mundesh, atje ku smundesh, pastaj është gjë tjetër. Nuk kupton? Faleminderit shumë. Shumë faleminderit dashur për telefonatën dhe për vlerësimet e emisionit. Shkojmë me telefonatë tjetër, ndoshta e fundit për sot. Alo, përshëndetje. Klode, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Un jam Zëna nga Vilipoja. Po, më thuaj. Kam fol para paskove me ty. Lidhën me problemin, kam qodhën në messenger mesaj, lidhën me problemin e privatizmit banis të tërbetit 79. Po. Dhe, qa problemi është? Problemi është, unë kam aplikuar të Albania dhe asivoj përgjigjet. Po, atash Më ke shkruar edhe në Messenger the? Po, kam shkruar në Messenger. Kur ta mbyllim telefonatën tani më shkruaj një fjalë, vetëm po. Po, mirë. Okej. Okay. Falenderoj. Shkruaj me telefonatën e fundit për sot. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Po, Klodi, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes nderuar. Për të përfituar pension ku invaliditet. Po. Di që kërkon një vit punë në 5 vite. Mhm. Ky vit i punës duhet të jetë pa ndërprerje. Një vit i plot. Një vit i plot në çel nga, po themi nga janari 10 orë. Pa ndërprerje, po i ndërruar. Po nëse ka 2 muaj të ndërprerje, a mund të paguash? Jo, nuk mund të. Kjo është e keqja, pra që s'mund të mbulosh me kontribut vullnetar këtë. Qartë. Më kuptoni dashur? Qartë. Faleminderit. Përshëndes, faleminderit ju dhe gjithë tjerëve që bëni pjesë e programit, të parë për këtë javë dhe për sot e hënë data 15. Dhe të takojmë sërish gjatë ditës në lajme dhe nesër në emision. Mirupafshim.